Dua që të ndajmë bashkërisht dy fjalë, natyrisht me ju, me qytetarët, me socialistët, mes jush. A e pat protestën dje. E që qytetar, e thjesht, kishte njerëz, shumë njerëz, kur ke parasyshim nuk i kishin thritur partit politike, njerëz zakonshëm, qytetar pjesa dormuca, qytetar zakonshëm thjesht, kishin lënë angazhimet e tyre, madje një pjesë kishin ardhur edhe me fëmijët e tyre për mirëqenien e tyre, mirëqenien e fëmijëve, në të tashmen e në të ardhmen. Një gjë që patjetër duhet ta kërkojë gjithkush. Kishte aty natyrdashës, naturalist, qëni si doni ambientaliste kështu me radhë, por thelbi i tyre është natyra, energjia e mirë e natyrës, të mirat e natyrës, mirëqenia që buron nga natyra si një e mirë e përbashkët, që duhet ta ndërmë gjithë, jo thjesht dhe vetëm ata. Po patjetër në protesta është e zakonshme të ketë njerëz vetëdijshëm politikisht, që këtë ngjarje në Vlorës duan të përdorin politikisht për përfitime të tyre, por jo për politika në shërbim të njerëzve. Dy tipologji janë këta, paret janë përfituesit politik banal gjithmonë, janë shumë pak, rimënjan, duken, identifikohen, bëjnë ndonjë selfie kështu me radhë, për të dukur që janë protest. Tipologjia tjetër është ajo që është më e egër. Janë ta urrejtësit, nuk është e re kjo gjë, janë urrejtësit po të rinj kësaj radhe, fashist, janë majta në të djathtë, fashist digital, mbi të gjitha në hapësirën online që shajnë, fyejnë, kërcënojnë, e mendojnë se për hapja urrejtjes apo urrejtja ndaj mendimit tjetrit, lufta që i bëjnë mendimit tjetrit, kur konkurenca apo kritika apo debati ndaj mendimit tjetrit, janë trendi i ri. Po patjetër që kishte aty edhe mashtrues banal, autor të një serie gjatë të dizinformimit, që ka marrë për mas të madhe gjatë tyre ditëve, e bashkë me ta edhe të formuar apo të rreshtuar prej dizinformimit, aty të pavetëdijshëm për gjën fare. Në fund edhe rrugaç banal të paturp që përtisnin kore, pa patur turp nga rrobat e tyre kur shanin rrobat e tjetrit. Këta ishin shumë pak, gjithmonë më pak, të gjitha këto kategori, në raport me qytetarët, ambientalistët, naturalistët, kafshtarësit e kështu me radhë njerëz të interesuar për të vend. Kishte aty edhe socialist, i pash unë, i njoha unë, i kam takuar vazhdimisht gjatë tyre muajve të fundit në rrugët e Tiranës. Prania e qytetarëve, naturalistëve, socialistëve, bashkë me ta, na bën të reflektojmë, mua të pari. Unë nga protestat gjithmonë këta anë shoh, ku duhet ne të reflektojmë. Mendoj që duhet të ndryshojmë ne, duhet të ndryshojmë fort, madje, dhe duhet ta bëjmë tani. Ne nuk po bëjmë mirë dhe qytetarët, veçanërisht qytetarët e zakonshëm, po na bie në qafë, po na pengojnë, se nuk kuptojnë, apo nuk na kuptojnë. Jo, ata na kanë votuar, socialist, të majtë me gjërë, qytetarë të thjeshtë, pa bindje politike, por me besim tek ne. Na kanë dhënë mundësinë të qeverisim. Me ta, jo pa ta. Për ta do e mos, po jo pa ta. Ata ndjen të lënë mënjan, të harruar, të përjashtuar nga procese vendimarrëse, themelore për mirëqenien e tyre. Fuqia jonë është fuqia e tyre. E kanë deleguar tek ne, jo që ne të qeverisim vetëm, apo me veten, por të qeverisim me ta, jo pa ta, për ta, jo pa ta. Ata duhet dinë, të jenë të informuar, të kenë mundësi të pyesin, të marrin përgjigje, të flasin, të dëgjohen, të diskutojnë, të debatojnë, të kritikojnë, të kundërshtojnë, një proces të hapur e që çon në vendimarrje të plot e të qëndrueshme. Nuk pengon kjo. Përkundrazi,
Një gjë e tillë garanton, një proces i tillë është garantues për ta edhe për ne, për vendin Marsit në fund fare. Nuk e kemi bërë, nuk po e bëjmë, sidomos në këtë rastin e Florës, të Zvërnecit, kjo është ulëritse. Unë mendoj që ka kohë akoma ta bëjmë këtë gjë. Me ta. Pa ta, pushteti, fuqia që ata kanë deleguar në mirë besim tek ne, personalizohet. Është krijuar një ndek i gjerë mes nesh dhe qytetarëve, një distancë e frikshme që po na bën të humbim pjesë të rëndësishme, të qëndësishme dhe të vlefshme për bërë bashkë gjërat që i duen këtij vendi, i duen kësaj shoqërie. Dizinformimi nuk bën me faj qytetarët, nuk i bën më pak të vlefshëm, nuk gjenjen kollaj këta e kështu me radhë, jo, dëshmon sa larg jemi ne. Sa më efektiv dizinformimi, aq më e madhe distanca që ne apo pushteti ka marrë nga njerëzit e zakonshëm. Pushteti personal nga njerëzit e zakonshëm. Është një hendek i thellë, një ndarje e thellë dhe jemi në kohë të vendosim një marrëdhënie të re me qytetarët. Marrëdhënie të drejtë, të ndershme dhe besimi. Unë mendoj që Shqipëria nuk duhet ta humbë këtë investim. Nga përmasat shumë i madh dhe natyrisht i rëndësishëm dhe me ndikim të madh në ekonominë kombëtare edhe në ekonominë familjare. Por, që të arrim këtu, apo që t'ja dalim me këtë investim, duhet pranojmë njerë interesat legjitime. Pranojmë interesat legjitime të atyre që janë naturalistë. Duhet i kuptojmë. Dhe natyrisht t'ju japim të drejtën që ju takon, t'i bëjmë pjesë me opinionet, me mendimet, edhe me betejat e tyre. Janë interesa legjitime. Legjitime që lidhen me mirëqenien tonë në natyrë. Jo thjesht mirëqenien e natyrës, po mirëqenien tonë në natyrë. Jemi qenie që duhet bashkëjetojmë me natyrën. Pa shkatruar ata. Interesat legjitime të pronarëve, do e mos, po pronarëve të ligjshëm. Jo të atyre që e kanë përfituar atë pronën në mënyrë abuzive. Do me thënë, si përfaqen pyjore e kanë marrë si tokë bujësore, duke abuzuar me ligjin 7501 apo të tjerëve që shfaqen kohë pas kohë si pronarë përmes proceseve gjyqësore, vendimeve gjyqësore dhe korrupsionit që gjyqtarët korruptuar e kanë kthyer në jo thjesht në punë, por në biznes të tyre. Patjetër, interesat legjitime të zhvilluesve të këtyre pronave, të cilat duhet jenë një ekuilibër të qartë edhe me ambientalistët, edhe me pronën, dhe duhet synojnë mirëqenien jo vetëm mjedisore, po me mirëqenien e përgjithshme, jo vetëm disa njerëzve, po të gjithëve ne, se kjo gjë shkon për te i Zvërnecit në të gjithë Shqipërinë. Patjetër që këtu në këtë pikë zhvilluesit e ekonomisë janë edhe më të zëshmit. Ky projekti nuk bëhet thjesht dhe vetëm që të fitojë një familje apo disa të pasurë të imatanë. Jo, duhet ndërtojë një ekonomi shkallë. Dhe natyrisht përfitues të mëdhenj duhet jenë shqiptarët. Ekonomia e tyre që të ardhurat që krijon duhet i shpërndaj. Po edhe kjo ekonomia e këtij projektit që duhet përfshijë shumë njerëz, jo vetëm si të punësuar, jo vetëm si rrogtar atje apo përfitues nga rroga, por edhe si furnizues me shërbime të asaj ekonomie që sjell ai projekt atje. Prodhues do e mos në funksion të furnizimit të asaj ekonomie atje brenda. Pra shumë i gjerë, është shumë i madh. Shikoni, kështu ekonomia bëhet demokratike, duke përfshirë njerëz. Ata burrat që në Ventotene shkruan atë traktatin e Europës Bashkuar, demokratizimin e ekonomisë apo ekonominë demokratike, e kishin element thelbësor. Ne ende jo. Ai hendeku është edhe këtu në ekonomi, në dy skaje që
është pakica e ekonomisë dhe shumica e ekonomisë, pakica që grumbullon gjithnjë më shumë të ardhurat e ekonomisë dhe pakica që fiton më pak, natyrisht. Duhet ndryshojmë edhe këtu për të futur garën, konkurencën, pjesëmarrjen, aksesin e lirë dhe natyrisht ta bëjnë ekonominë që të prodhoj mirëqenie, jo thjesht pasurimor, jo thjesht pasuri, po mirëqenie. Jo vetëm atje për atë komunitetin vendor, për Shqipërinë në tërësi.